Kam një mendim tjetër, unë mendoj që do të thënë kjo është gjë e gabuar, do të thënë që të rrisësh pritshmërinë se korrupsioni do luftoj spaku. Edhe kjo është si thua, do të thënë të bësh fishek zjarre parë vitiri, parë festa. Nuk është detyrë e spaku të luftoj korrupsionin. Korrupsioni është një problem shumë i madh për Shqipërinë. Edhe nëse do më lejoni të referohem pak tabelës parë që keni pasur. Do të thënë, kur njerëzit besojnë më shumë ambasadën e SBA-s, delegacionin e BE-s ose BE-n, SPAK-un dhe pastaj besojnë Zotin, përfaqësuesit fetar, do të thotë që ke një problem të madh si shoqëri. Në kuptimin çfarë po ndodh është kjo? Për shkak të korrupsionit, po i them fjalë madhe, ne në politikë filluam ligjin e dekriminalizimit. Në drejtësi filluam vettingun, merr për mëre, dhe SPAK nuk është drejtësi. SPAK është organ akuze. Drejtësia e jep gjykata. Po kur themi SPAK-un, gjithë paketën e... Kjo është gabim. Shumë SPAK, BKH, gjykat, do të thënë janë gjëra të ndara. Drejtësia e jep gjykata. Dhe nëse do të lexojmë që është në një sintoni me sondazhin tuaj, si raportin vjetor të Komisionit Evropian, si raportin vjetor të Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e investimeve, në raportin e Komisionit Evropian, nga 143 faqe, 106 herë përmendet fjala korrupsion. Në raportin më të shkurtër të klimës investimeve, përmendet 56 herë fjala korrupsion. Pra, SPAK-u nuk ka lidhje me korrupsionin. Korrupsioni është të luftohet nëse do duhet luftohet, ose të, si tu është të merremi me të, spari nga qeveria, sepse i ka mekanizmet dhe instrumentet për ta luftuar, nuk është, SPAK-u është e fundit dhe përdhën një mesazh që të ndëshkoj, të themi të japi fund pa ndëshkueshmërisë në nivelet larta. Dhe por nuk është, thjesht është vrima e fundit e kavallit. Po këtë frikën që do sillte SPAK-u që nuk ka më pa ndëshkueshmëri, domethënë ky modeli nuk mund të reflektojë në rënien e frika nuk e zgjidh guximit për korrupsion ose vullnetit për korrupsion. Frika nuk e zgjidh. Domethënë çështjen e adresimit të korrupsionit. Dhe mendoj që është një ushqim i gabur që është dhënë përmes medias, sa që SPAK-u po bën këtë, SPAK-u bën atë. Ta zëm, nëse ku do nishin qindra milion euro të pashpenzuar në fund sepse njerëzit zyrtarët kanë frikë të vënë firma, kjo nuk do të thotë që është luftuar korrupsioni. Dhe ne duhet të bëjmë një dallim midis rrushfetit, dhuratës, ku do bakshishit dhe korrupsionit. Do të thënë kur flasim për korrupsion, qeverisje flasim për korrupsion të shkallës më të madhe deri tek kapja e shtetit, bërja ligjeve speciale në mënyrë që të përfitojë një grup i kufizuar. Dhe të ke fundit, korrupsioni është abuzimi me pushtetin e besuar. Nuk, do të thënë, për mendimin tim, në qëse këtu fusë një mjek, ku dion qajnë zyrtarët një vjetë ullet, nuk është ky problemi të themi i Shqipërisë. Problemi i Shqipërisë është kjo, që në kuptimin institucional ka vetëm formalizm. Është ngritur Departament Antikorrupsion tani pranë Ministrisë së Drejtësisë, ka 44 koordinatorë antikorrupsion, e kemi filluar me stop korrupsionit, pastaj denoncimin në Shqipëria që duam, dhe pak rezultate në fund. Do të thënë, korrupsioni luftohet kur ti ke vendime finale të gjykatave, ke hetime administrative të suksesshme, ke ndryshim ligjor, apo të themi ndryshime brenda institucioneve, dhe ke një vullnet politik për të thënë që këtu nuk tolerojmë. Si luftohet, antidoti është transparenca. Do të thënë, media investigative është një instrument që po të bëjë qeveria të shesë aleatë, dhe si punëtarë. Dhe në këtë ditë, që po të bëjë të EMD, afra 1.000 kërkesa për informacion që është e drejt e gjdo qytetarë e shqiptarë, gjdo njëri që nga bariu e akademisë barimbe, e deri të të themi deputeti i opozitës ka të drejtë të marrë informacion zyrtar për çdo gjë. Dhe kur ky informacion pengohet, tregon që ka diçka. Një kërkesa të refuzuara. Një kërkesa të refuzuara. Po, të refuzuara. Për kërkesë informacioni që tregojnë vullnetin për transparencën. Që është mungesa e transparencës. Nësa kjo është thjesht një lloj perceptimi dhe një lloj marrë që diçka po bëhet. Por në realitet nuk ndryshohet në këtë mënyrë. Një mënyrë po për të adresuar korrupsionin e vogël, 1227 shërbime janë online. Është heqë ai digitalizuar. Kjo adreson, themi, rrushfetin dhe atë korrupsionin e vogël, po jo korrupsionin e madh. Korrupsioni i madh luftohet në mundat politikë.